riklasifikuam nivellet e pagave duke ndryshuar skemën nga një skemë e cila intante bashkitë në 5 grupime dhe në varësi të madhësisë së bashkisë kishte edhe nivele të ndryshme pagash, në nivele të pagash të unifikuara. Kemi vendosur edhe një tavan të orëve të punës për të cilat një mjek që punon në sektorin publik mund të angazhohet dhe të punojë privatisht. Pagjat e punojësve të administratës vendore do të unifikohen në 61 bashkitë të vendit. E thënë më thjesht, një ekonomist në bashkinë e Tiranës do të paguhet njësoj me kolegun e tij në bashkinë e Korçës. Ministri Erbjan Masniku shpjegoi se nga viti 2025 do të ketë një rikonceptim të formulës së shpërndarjes së granteve për bashkitë, ku performanca do të jetë një element përcaktues. Orari punës në administratën publike do të jetë fleksibël. Detajet e ndryshimeve ligjore i dha ministra Adea Pirdeni, e cila shpjegoi ndër të tjera edhe ndryshimet në kodin e punës që prekin lejen vjetore të punojësve.